Përshëndetje, miqtë e emisionit RIT. Sot e kemi një emision shumë atë veçantë se çdo herë tjetër. Sepse do ta kemi edhe mysafirin e veçantë, ku do të një fëmijë të shkëlqyer që do të flasë për veten e tij, për pasionet e tij, e gjitha ato talentet veçanta që i ka. Gjithashtu do të realizojmë një prej ëndrave të Uranit që të prezantoj në krah me mua. Do të vazhdojmë të realizojmë ëndrën sepse Urani ka qenë edhe më herët në rolin e prezantuesit. Uran, fjala është për ty. Ju përshëndes të gjithëve miqtë të TV1. Si çdo të shtunë që erdhën i tani sjell historie të ndryshme nga deri tani, ju do të keni mundësinë që të shoqëroheni po ashtu me dy intervista që në pjesën e parë kam kënaqësinë të jem unë si ftuar i parë e që do të bashkëbisedoj me moderatorin e këtij emisioni për pasionet e mia, talentet e të tjerë, po ashtu do të na bashkangjitet edhe një mysafire tjetër e që është shumë speciale për mua, por nuk po ju zbuloj më shumë, por ju ftoj ta ndiqni një histori nga terreni dhe rikthehemi në studio për një bashkëbisedim të mrekullueshëm bashkë me mua dhe me moderatoren Besën, e që po besoj që sa do pak do të jem frymëzim për bashkëmoshatarët e mi. Unë jam shumë e sigurt se ti do të jesh frymëzim për gjithë bashkëmoshatarët e tu. Po e ndjekim këtë historie që Urani vetë sa e prezantoi dhe rikthehemi pas pak me mysafirën tjetër që do të na bashkangjitet e që për Uranin është shumë speciale. Emocionet, dashuria, dhimbja dhe çdo gjë tjetër. Shpesh ku nuk arrin të shprehen me fjalë, hedhen në letër. Dikush me shkreme, dikush me pikturim. Janë pikturat ato që shpesh thonë shumë gjëra, pa pasur nevojë të thuhen me fjalë. E Alisa është shembulli më i mirë një vajze nga qyteti Ferizaj, e cila edhe pse në moshë shumë të re, ka arritur të realizojë piktura fantastike e të jetë veçanta. Fillem, ja kom njësë prej moshës 9 vjeqare, edhe që ato ja kom njësë veç senet thjeshta me vizatu, që ka kom ponë rritje sociale, tani që të kapak, tani e gjeta edhe kursen, tani në kurs jam gati që 3 vjetë, edhe ja kom njës tani edhe në kurs, edhe qëtët ka dole. Ka qenë shumë e lëgjme, se kom punu shumë apëten edhe në kurs, edhe qëtët... Por 3 vjetë ka arin që nështë me për se edhe për ndimën të profit. Se cila piktur ka veçandit e veta, por dhe ato vështirësit, por të cilat Alisa na i tregoje. Ma e vështira definitivisht të konë që kjo, se më ka marrë shumë kukja. Përshka këtë rita pësane dhe në detajet e kejtë. Për që më pëlqenë që kjo pushtë, nuk e di pëse, në ashtë në gjyrat, të qka ma e mirë. Po më ka ndimu shumë, edhe kurse edhe provit, shumë ka ndimu provit. Kam qafë ma shumë të për pejsaje edhe për natyra qeta, ja dhëroj këtu. Amo ka dhe tjera që bëj, ama shumë që të dyja. Bështetja nga të tjiret, e sidomos nga prindrit, nuk ka munguar asnjëherë për të, nga qka Alisa sot gëzon këtë sukses. Kum pos shumë support edhe në bështetja për prindve, për i familjes gjithë shëqërisë të ngusht, edhe gjithmonë mi kanë pëlqy, më kanë qëty me hecë ma për para, edhe gjithmonë kum pos në bështetja për kejtve. Kum pos shumë, vishë edhe për klaset tjera, se kum posë aplen që është një dhe në klasë tjera, e tani Keti bishin të one, apon qëta, tani, i një maj që a ka pak, po. Por se ku e shajo vetën në të ardhmen dhe cilat janë pritshmëritë e saj për artin tutje, leta dëgjojmë se qëfar me ndonë. Në të ardhmen besoj kam zgjedhë një profesion që është në lidhje me artin, edhe do me thonë artin kam e posë gjithë, apëllin në gatë, po, fokus. Edhe kam u fokusu ma shumë të arte. Po, që kjo ka, që më ka marrë ma shumë të ku,
dikon 3 muaj na 7 ose 4, çështë diçka. Ama s'kom punu kushtet non-stop, a veden, për dhe. Ku pas E krejt në fond, kush nuk do donte që në të ardhmen të kishte një atelier arti personale? E pse jo, edhe Alisa. Përse që profil së përkjusimi i majtë, në përkjusimi i majtë, në përkjusimi i majtë, në përkjusimi i majtë, në përkjusimi i majtë, E ke mendu? Po, e ku mendu edhe one me pas një atelier të amon. Po, ta. Përst, po. Pasa historie që ndoqëm, u rikëthujem prapë në studio, e bashkë me mua janë edhe dy misafiret e mi të parë për këtë ditë të shtunë, është Zonja Hatigje Krasniqi, Zonja Hatigje mirëse erdhe sot në rritë, është edhe djali i Zonjës Hatigje, Urani, Uran Hamiti. Uran, mirëse erdhe. Edhe ty mirë si të gjej. Uran, që shumë ndjeve në bashkë prezente me mua? Shumë mirë. Sa i mirë je. Tregom pak, Uran, qysh është një dit e Uranit? Një dita ime është, është mirë, por e kam pushim gjatë se kisha kryer klasën e 4 fillore. Po. Qysh po kalon pushim tash? Tani po kaloj mirë pushimet. A je gëzuar shumë që tash je në pushimet verore? Po. Janë. Çka po bën gjatë pushimit veror? Ledzoj. E di që të pëlqen shumë e ledzu. Po. Sa shpesh ledzon libra? Qka për ledzon më shumë? Mëse shumë ti e, po e ledzoj Shigjetën e Kaltër. Ka pëlqen më shumë ti, apo? Jo, po e ledzoj dhe më pëlqen. A, dhe më thonë tani jetë momentalisht të e ledzu Shigjetën e Kaltër. Okej, okay, tregom pak, Uran, cilat janë aktivitetet që ty të pëlqen më shumë ti me i bo? Edhe të kaloj një fundjavë të mirë. Po, e kish shumë transishme vikendin me kalu. Me kënd e kalon vikendit zakonisht? E kaloj me prindërit e vëllajin. Po, vëllaj është më i vogël apo më i madh? Pak i vogël, 6 vjeç. 6 vjeç. Sa po i ndihmon Urani vëllaut, se tash ai me siguri është në klasën e parë, apo e ka përfunduar? Por e ka përfunduar, por ai do të jetë në klasën e dytë fillore. Po. A je gëzu shumë që tash edhe vllau ka dalë në klasën e dytë, tash po rriteni bashkë? Po rritem. Edhe shpresoj ta kaloj klasën e 5 me shumë sukses. Unë nuk dyshoj që ti do ta kalosh edhe klasën e 5, do ta mbarosh edhe shkollën fillore, edhe të mesmen e deri edhe fakultetin me shumë sukses. Po. Çka të ka pëlqyer gjatë moderimit që e bone tash me mua, çka të pëlqej më shumë ti? Nëse shumë ti, më pëlqeu gazetaria. E di që ke pasion shumë të madh gazetarinë. Po. Edhe e di që i ndjek vazhdimisht gjitha emisionet që janë në TVN-sh. Cili prej emisioneve të pëlqen më shumë ti? Nëse shumë ti është Rrit. Edhe Brenda Dëshirave. Po, do me thonë, i të pëlqejnë emisionet që për fokus kam fëmijet. Po. Po. Zonja Hatigje, po ndalemi pak të ju, të regom një pak për rutinën që e keni, rutinën e përdiqme me Uranin edhe me djalin tjetër tash. Po. Do thëtë komplet java, me paradite, kemi të angazhuar me aktivitete si shkolla muzikës, terapi, dhe thot të tërë para ditën çdo ditë kemi nga një aktivitet. Pastaj pas ditë Urani shkon në shkollë, unë shkoj në punë dhe në pasi Urani ta përfundon në mësimin edhe unë atëherë përfundoj orarin e punës. Kështu që tërë ditën Urani e ka të angazhuar me pothuajse maksimum aktivitete. Po, të e pas parasysh që Urani është fëmi autik, por që është një fëmi fantastik. Të regon pak, sa ke pas vështirë këtë pjesën me pavarësu Uranin, se duke që është te për fëmi pavarë? Ka qenë shumë e vështirë, dhe thotë po bëhen 6 vite që neve që trajtojmë Uranin. Të kthehemi në kohën në fillem, dhe thotë atëherë,
vetëm kemi punuar, dhe thot, jo që kemi prit të ketë këtë shumë rritje, për falë Zotit, dhe thot, dhe në shpërbli puna, dhe thot, si një rras, jo vetëm ne si prend, por dhe thot, gjithë miqë që i kemi, që gjithë kanë dhona të kontributin e tyre, dhe thot, ka qenë, shumë shpesh thuhet një trekansh, po tek na është një rreth shumë i madh që ndoshta edhe nuk i zënë Cecilia ka rolin e vet aty, edhe janë rezultatet këto që janë. Po, po të pas parasysh, do me thonë që Urani është autik, po që vazhdimisht është shumë i angazhum. Shko në shkollën e muzikës, do me thonë mirët vazhdimisht me aktivitete, sa po mundësh me adal, me balancu këtë kohën, ta manë përkushtimin ndaj Uranit, edhe punën, apo është sfiduse për ty? Shumë sfiduse. Pa përkrajen e bashkëshortit edhe të familjes, do të thotë nuk isha arritë të jemë dhe të të përkushtuar për Uranin, por po e gjejmë një mes, dhe të të buri po punon para dite, unë merë ma Uranin, buri në mas dite, dhe të të merët me fmi, unë me djali në vogër, se djali vogër shonë para dite në shkollë, mas dite është në shpe Uranin, është mas dite, kështu që e kemi gjetë edhe mirë kuptimin e bashkëpunëtorëve dhe gjithve, se unë dhe të të punoj vetëm me gjusë orari, ku fakt që nuk është e mjaftushme, po edhe është edhe shumë e fështirë ta kesh një punë me gjysmë orare. Po falenderoj, do të thotë, shoqatën autizmi që veç ma ka mundësu edhe që unë të jem vetëm me gjysmë orare, si për ndryshe nuk ja kisha dalë. Si do të thotë, para ditë unë jam një kujdestare Uranit që do të duhet ta përcjellim në gjitha aktivitetet. Në shkollë të muzikës, Prentja Kova do të atë unë jam asistente brenda klasës në orën ku Urani zhvillan instrumentin e pianos, pas ta e presë në koridor dhe sa ta përfundon selfegjen. Do të atë vazhdimisht para dite ja me Urani, pas ta e dërgoj në qandër të psikologu, pas ta e dërgoj edhe në një qendër tjetër, do të atë, tërkohen jemi kështo me angazhime. Në shoqatën ose OECZ, ku Urani ndjek trajtimet, dhe të të është një ndërlidhje e muzikës bashkë me terapinë, që ajo po e ndihmon Uranin shumë. Edhe tash kishte të hënën ishte një koncert, ku është treguar një punë shumë i mirë. Shka e krejt koncerti, se di që kemi bisedu? Koncerti ka shku shumë mirë. Unë personalisht si prend, po edhe gjithë mësafirë që ishin aty, do thot, kemi qenë shumë të knaqën, edhe shumë të befasum, realisht, sepse ka qenë një punë që është bërë vetëm me fëmit me autizëm, Urani dhe disa fëmit të tjerë, ku, do thot, nuk është pritë, se paka shumë ka qenë si një loj surprize, që edhe ajë mesajë shumë i fort, që edhe këta fëmi munden, mund të bashkë punojnë së bashko, që fëmi tjeri kanë qenë më të rriton, edhe dhe të të këshem bërë atë ndërlidhjen mes instrumenteve, këndemi instrument, dhe të të ka qenë diçka shumë i mirë. Urani, me qëfar pike ka marë pjesë në koncert? Me piano, apo? Po. Qysh kalove në koncert, Uran, të regon? Mirë. Qysh të boni me undje, ajo performanca me piano, apo atë emocione, apo ju? Nuk pata emocione. Pata emocione, po. Nuk pata. A, nuk pate. Ti e talenti lindun, Uran. Po, talenti lindun. Nuk pata emocione asë gjatë moderimit me mu? Po. Tu e pas farasysh që Urani e ka një pasion shumë të madhë për gazetarin. A me ndoni që në tardhmen me vazhdu Urani me u marrë me gazetarin edhe pse jo me u boni moderatori sukses shumë? Urani shumë pasion. Po, do të thotë përveç krej tjerave, Urani edhe me plastelina, me qka do që të mundet, do të thotë modelon mikrofona edhe
bëhat ai prezentuese që edhe në shtëpi, edhe kudo që t'jemi, do të thotë e lun rolin e prezentuesit, kështu që nështë mund të them si pasion dytë e ka moderimin, të e marë parasysh që të parin e ka si pianon. Do të thotë si pasion dytë e ka moderimin që asnjëherë do të thotë ka nështë që 4 vite, kjo nuk është të ndalë prej asaj, do të thotë prej atëherë ka fillu. E ka vrej, do me thonë që ka pasion shumë të madhë që është moshtë hershme. Po. Kemi për shambull të rrasë, që urani është pjesë edhe e shkollës muzikës Ars Kosova, ku edhe aty ndjekim, edhe aty marim të sotë orë, kemi mësusën a ida e cila e mbështet uranin me o shtes në muzikë. Me gjitha këto angazhime, uran, bodhës ndë njëherë apo jo? Apo ti kesh shumë energji? Unë nuk ndalem kur. Nuk ndalesh kur. Po ndalemi pak edhe tek librat, me qenë se e ke edhe një farë pasione për ledzimin e librave. Tregom pak cili është një prej librave që t'ka pëlqyer mas shumë të, edhe nëse mund është me nga tregu pak se që ka bëhet fjallë në atë librin që t'ka pëlqyer. Një libri që më pëlqeu ishte Shigjeta e kaltër. Që ka bëhet fjallë këtë libër? Në libër bëhet fjallë... Apo nuk të kujtohet? Nuk më kujtohet, por e kam përkujtim tregimin Francescoja. A mund është me nga tregu pak për këti tregimin? Për mbajtjen. Për mbajtjen, po. Shërbëtoria i thatë Befanës se dikush ka hyrë në dyqan. Por djaloshi thoshte, shikoni, zonjë. Dhe të qithë ata të vitrinës ishin me sy e vesh, por nuk arrinin t'i dëgjonin. Si tha, të është e shefi drejnë. Shht, për i shefi i stacionit, të mos për një shumë. Djaloshi im, thiri Befana, e cila, duhet të kishte iden kur duhet të fliste me njerës që nuk ja kishin iden për titujt e saj fisnik. Por, i tha se koha është flori. Por, duhet të nëzitonte ose ta linte të qetë, ose ta shkruante një letër. Por, djaloshi i thoshte se i shkroj. Por, Befana e pyeti se kur. Ai, djaloshi ishte përgjigjur njëm se i shkroj një muaj më parë. Dhe, Befana e pyeti se si quhej. Dhe djaloshi u përgjigj, Francesco Monti i Gjup, Zepes. Dhe Befana pyeti për adresën. Ai u përgjigj, rruga Garibaldi, 18. Vetëm, deshi ta gjenë, Befana dënte. Monti, ja ku është, Francesco Monti, sakt. Pastaj vazhdoj se i shkroj 23 ditë më parë, duke i propozuar dhurat një tren. Dhe pastaj, djaloshi mori afishem mbyllur deri nesër dhe po e vendoste në derë, por Befana ulit qepenin. Por, Francescoja mbështeti kokën në lamari, janën e pluhurosur dhe kishte dënesur. Pastaj, në vitrin, kukullat fillonin të dënesnin dhe kishin dënesur aq fort, sa që kapiten gjusë më mirë kraj i kishte talë. Majmunet, na pas kanë mësuar edhe të qajnë, dhe të shtiu për te kuvretës e gjemisë ti, dhe tha për seri majmunet. Pastaj, prap të shtiu, dhe pastaj tha, trupi njëmi palenave butalache të qash për një trenë, por ajë nuk ja kishte i denë. Fare. Faleminderit shumë që ndave këtë pjesë me neve. Urana, e denë se sa fantastik je? Shumë.
Vjen shumë mirë që edin. Vetëvlerësimi ka shumë, shumë rëndësi në formimin e karakterit, në rrugtimin tanë të së ardhmës. Tregom, Uran, këtë librin ta ka rekomandu mësusja, apo e kësë gjithë vetë me lexu? E mora nga panairi i 24 i librit. Po, rego. A shkon shpesh me ble libra me mamin? Po, edhe pres panairi në 25 të librit. Me siguri, me zipret, me shku, me i zgjedh librat e tu të preferu. Po, në panajrin e librit 2025. Tu e pas parasysh që i shikon pëthuj se gjitha emisionet në të vënje. Cilin prej emisioneve kishe pas dëshirë me udhëheq në të ardhmen? Në të ardhmen do ta kisha udhëhequr emisionin brenda dëshirave. Tregon pak për gjitha emisionet që i nje Urani në të vënje. Në të vënjë, i njo edhe i njo rrit dhe brenda dëshirave. Ka edhe emisionet të tjera të vënjë? Po, por jam për të rritur. Jam për të rritur? Edhe nuk i shikon Urani emisionet për të rritur? Po, nuk i shikon. Po. Ajde po flasim pak për pasionin e pianos që e ki. E ke vrejt vetë, do me thonë që e ki pasion shumë të madhë pianon? Jo. Kur isha në një kompleks për fëmi, kishte qenë një piano dhe unë arrita fillova t'i përcjellja melodit në piano. Por, pas një viti, unë jam takuar me mësuesen Aida dhe kam mësuesen Remzia në shkollën me to bajraktare. Pas ti qenke në shkollën, po e kam kryer edhe në shkollën fillore. E kishe kryer edhe ti. Po, të me të bajraktari. Po, edhe mami i me kreu. Sa bukur. Sa të ka ndihmu mësuesja Aida? Me instrumentin e pianos. Më ndihmon në gjithë ditë, por kam po dalë në klasën e katërt. Po, tani po dalë në klasën e katërt? Po, në shkollën fillore të muzikës. Po. Po, sa i përket aktiviteteve jashtë mësimit, ku del Urani zakonisht ma shumë? Mësë shumë t'i del. Gjatë vikendeve, për shumë. Gjatë mundjavës, unë dal të luaj edhe në natyrë dhe dal për gërmi. Natyra të pëlqen shumë, po? Po, unë di për pasurit natyrore janë të mirat materiale, që përdoren nga njeri ju për ta përmisuar jetën e ti. Po. Zonja Hatigje, Erdonita gazetare unë që ka realizu një storje me Uranin, edhe ne kemi pas shumë komente pozitive rrëth Uranit, edhe të e pas parasysh se sot i talentum është shfaq Uranin atë storje, gjithë komentet e njerëzve kanë qenë, jo nuk është e mundu në Uranin me qenë autik. Po du me ndalë pak të kjo pjesë. Unë e di që puna dhe angazhimi ju i me Uranin lunë shumë rol të madhë. Po, që ka me ndonë për gjitha këto komentet njerëzve? Pak në shumë dështë ajo gjitha, vetëm e edhe nëse prendi kemi parë. Përveç krita saj do të thotë që Urani i ka talentet i ti, do të thotë i ka dhe vëshërësit, sepse tërë kjo paradita që e të ka më lartë, në moshën e Uranit, dhe të thotë, fëmijët shkojnë në shkollë vetë, dhe të thotë, tashmëve që janë pavarësu, shumica e fëmijëve tipek. Dhe të thotë, Uranit nuk arrin të kaloj rrugën vetë, dhe të thotë, ende ka frike, ende... Kur ma pak, për shambull, kur rruga është dykashe, e ka shumë problem, dhe të thotë, e shikon një rënan, por... hutohet dhe në anën tjetër nuk shikojnë, ose për shambull duke kalu rrugën shenë një reklam në makinë, ndalet në mes të rrugës edhe... E shikojnë. Edhe dhe të thotë e komentojnë ose thjeshtë koncentrohet të ajo reklam. Dhe të thotë janë vështërësit e ndryshme, për shambull... Kjo i kasnin në për të shmëri, po. Për shambull të ECK dhe të shkolla muzikës, fëmijët e tjerë do të thotë janë pa kujdestar, ne duhet kujdesim e endet të jemi për cjallë së Uranit.
Pastaj është vështërsi tjetër edhe në shkollë, ku urani është, do thot, me orar të plot, me plan program të rregullt, mirë po edhe aty ka vështërsi, se nga njëherë mërzitet. Për shembull, si vështërsi kryesore në shkollë ka nuk shkruan, sepse të menduarit, spakon si prend, do thot e vlerësoj kështu, të menduarit e ka shumë të shpejt, ndërkaq kur vjen puna për ta shkruar, do thot, është më i ngadalshëm edhe dorëzohet. Edhe kjo është një ndër vështërsi, do të thotë që e penalizon, si kjo nëse nuk shkruan për shembull në klasë, ka me bo një lëvizje, ose ka pas rast për shembull edhe ka dalë prej klasës, ka shku ose në drejtori, ose të shkon të biblioteka, shkollës, si është me një fjalë, edhe mësusja dhe shokët dhe gjithë, do të thotë, e kanë ajt për kujdesin maksimale, do të thotë që na si prend, të pak unë shkollë ku është, mësusja ka arrit t'i bashkoj dhe t'i këshilloj gjithë shokët dhe shoqet e klasës, pothuaj se ndoshta edhe të shkolla, që në rregull në moment që shihet urani jashtë rrethit klasës, do të thotë ka më u pyet pse qysh, do të thotë edhe të gjithëve ju intereson se ta ndihmojnë uranin. Po. Kështu që po mendoj që këto janë gjitha vështirësi që ndoshta janë si prapa skenës. Sigurisht, i përjetojnë veç jo. Po, i përjetojnë veç ne, mas ne ka shumë net pa gjumë. Kemi pas një rast, si nështë ta që vlem për të cekë, ku urani e kishte shumë qef një liber. E kemi edhe të regjistruar në bibliotekën Hyzi Sulejmani. Po. Ku gjatë verës shkojmë dhe marim libra si pas dëshirës. I sharë koha për me dërgu librin. Kjo e ka dëshirën kryesore që libra t'i ketë dhe t'a kryoj bibliotekën e ti. Jo t'i marim edhe t'i kthej. Edhe në regull, vjen dita për me këthy librin edhe kjo e kishë marë e kishë më shef. E kërkume, edhe asko nuk e gjatëm. Edhe vendosëm që në regull, ka humë libri, po duhet t'a shkojmë t'a blejmë një libër tjetër për t'a këthyrë në bibliotekë. Të thot, t'i kryojmë shprehi tamam si pas regullave që janë. E blejmë librin e njëjtë, do të thotë edhe në mbrëmje, e blejmë pas dite, pas taj të nesërmën, o dashke ta dërgojmë në bibliotekë. Në mbrëmje, para se me rami fjetë, gjeti librin. Do të thotë, ajo është një mund. Apo kuptojnë, ajo është një sakrifis që të merë kohë, të merë gjithë gjatë kohës, do të thotë që ti ndoshta duhet t'ja kushtosh vetës ose familjes pjesës tjetër. Ky vëmendjen e kërkon maksimale, sidomos prej anës tam. Do të thotë, unë përveç kohës që ky është në shkollë dhe unë jam punë, do të thotë, pjesën tjetër ditës komplet jam në i përkushtuar. Dhe në të vërtet për gjithë angazhimin që e bën me uranin, i sidomos edhe angazhimin tënd personal që e ki me punën, me krejtë to që po mundësh mi adalë. Në të e pas parasysh që kemi sfida, do me thonë keni sfida të përdeqme me uranin, tërgon pak cilë është një prej momenteve që të ka bo me uni ma krenuare këtë rast me uranin. Spudi, vetë fakti do të thot i diagnozës dhe që ka do që banë urani, do të thot një shenë shumë e vogël, më më banë shumë t'lumë tërë. Si rase, për shambull, kemi shumë. Po nështë ta momentin e parë, se urani 3 vjetë nuk ka folë. Po. Sëtë pëthuj se shumicën e gjanave i ka bo veç me shanja. Edhe ka pas, ose ka emitu në do historie të reklamave ose diçka mirë, po bashkë bisedem ose me nga kërkunjeve si prend, ose rrethi diçka jo. Edhe pse ajo nështë ta ka qenë edhe pjesë reklamave mirë, po është drejtu të aman me një kërkes. Në na po shkojmë sot në e të ca. Dhe të të kjo ka qenë ajo kërkesa parë që nështë asë njerë nuk e haroj, edhe a i gzimi që ka qenë që thjeshtë nështë i pa përshkru shumë dhe i pa priton.
Do të thotë ka qenë diçka e përzime, kështu që është ajo. E pastaj çkado që ka ardhur, janë ato emocionet e Urani çdo herë jep emocione të mira, të pas parasysh gjithë angazhimin e tij që ka në shkollën e muzikës, me piano, me gjitha këto. Edhe është një nxënës shumë i mirë po besoj edhe në shkollë. Sepse me qenë se veç e ka pasion edhe leximin e librave, sigurisht që si fëmi në të ardhmen ka me pas shumë sukses. Zonja Hatixhe, me qenë se jemi dhe drejt fundit të kësaj interviste, nëse mundesh me na dhoni një këshill ose një mesazh për gjithë prindrit që po përballen ndoshta me një shenjë të re të autizmit tek fëmijët e tyre. Po. Do të thotë si shenjë, si mesazh kryesor, kisha thonë që prind të jenë të motivuar, të mos dorësohen, mos t'i dëgjojnë të tjerat, mos të hezitojnë të tregojnë për fëmijën e tyre. Do të thotë, është gjëja kryesore kjo që shumë prind do të thotë i mbajnë të mbyllën vetëm për arsyen që mos të tjerat mos ta shohin. Gabim shumë i madh. Është një gabim shumë i madh që prap po kthehem te Urani, që ndoshta na si prind motivin më të madh e kemi marrë prej qytetarëve. Që asnjëherë nuk kemi ndëshku ose nuk e kemi pa një fytyrë të mrolur të një qytetari kur fëmija jon ka shku në kafe dhe ja ka pijën ose filxhanin ose çado, se për shembull i ka pëlqyer reklama, ka marrë, ka dashur me lujt me çato ose thjesht asnjëherë nuk e kemi pa e kanë marrë, kanë ulën tavolinë, kanë biseduar me to. Thjesht këto kanë qenë ato mënyra që neve na kanë thonë duhet me bo. E kështu që i kisha rekomandua dhe prind të tjerë të ekspozojnë fëmijën sa më shumë, mos të hezitojnë, sepse janë pjesë e jona dhe nuk duhet lija në anash. Pa tjetër, dhe intervenimi e hershëm ka sigurisht rezultate ma të mdhaja në vazhdimësi. Uran, a mundesh me na thonë edhe ti një këshill për bashkëmshatarët e tu? Gjithmonë kur dëshironi të bëni diçka, duhet t'i arrini që shprehin, ndryshojnë jetën, po edhe ju ndryshoni shprehin tuaj. Vetë jeta është shprehje. Këto janë tre këshilla për bashkëmoshatarët e mi. O zotë sa i mirë e Uran. Uran, më falenderoj shumë që ishe sot pjesë e rritës. Edhe më të uroj shumë suksese në realizimin e gjitha andrave që te i ke. Faleminderit. Zonja Hatixhe, falënderit shumë që ndave kohën në mesin e gjitha angazhimeve që ti i ke. Falënderit që ishe pjesë e rritës edhe që vazhdon me qenë shembulli më i mirë i një nënës që nuk lodhet pavarësisht gjitha angazhimeve. Faleminderit shumë. E tani po i ftoj ta ndiqni një historie që Erdonita na sjell nga Prizreni, nuk po i zbulojmë më shumë, ndjekim historien dhe rikthehemi pas pak me pjesën e dytë të emisionit me mysafirën e dytë për këtë shtunë. Këmë po njësi ma të mirë, aja në rrëth të rëtullim, po kësa hire me motora. Edhe mi me thonë, Lirish është një pristurive ma të bukra që jam të e realizu, për vetë faktin që është hira e parë, në fakt që jam të e bo një story saj përket mësimit të procedurave për krit maraklet e motorave. Një ndërtoja me dhonë, po së shë e ku marë guzimin a herë, kështë që me shumë kënaci në një prej storyve në TikTok e ku po fatonin që me shumë jeshtri, me shumë përkushtem e bon punën e vetë saj përket për mi ushtru krit njerës që dojnë
interesin me mësu motorin, po respektivisht interesin më të madhe kom pas për qikat, se dim që këgja i kena qep të sene, kështë që më shumë knaci po eftoj Fatonin, i cili ton kohen mirët me këtë punë, kështë që Faton, përshëndetje. Si e, a je mirë? Mirë përshëndetje, jo e një mirë. Shumë mirë, shumë knaci që paka shumë këmi arsët me kalu një pjesë ditës me juve dhe me po pak se qysh janë këto procedurat, po them gjithmonë për krejt ata shikus që nuk e din se qysh kom procedura për me marë lejen apo si themi për motor, apo jo? Po, faleminderit shumë, se pari ju falenderoj juve që na zgjodhët neve, shumë faleminderit jush. E kom po që i realizon vedjet shumë mirë. Për mes rejti social TikTok, po besi edhe për rejtet mira. Unë gjithmonë them fakt që kush dhe që i përdor rejtet sociale mënyrë pozitive është mënyra ma e mirë, kështë që të rego pak sa t'jep knaci krejt kjo pjesa e punës me klienta që vinde këtë. Me kandidat, po. Kjo mua me shumë knaci se unë edhe vetë jam marakli motore, do në thotë jam simpatizu si motocikletës, edhe bëjmë me gjithë dëshirë. Interesimi është shumë i lartë, sidomos nga vajzat, edhe e mira për patent shoferin me marë për kategorinë A nga 16 vjetë. Kjo është diçka shumë e mirë, pa edhe ma e mirë. Ok, në ndërko që po ecim, veç ju ka fillu me ra që thojnë ku ka shi, ka bereqet, kështë që Faton me bereqet. A na tërgëm pa kësa është pështirë nështë, ose so ka interesim për marë edhe me marë lijen e motorit? Po, vështërësit nuk janë shumë të mdoja, është procedura pak që mund të nazgjate, 2 mujë e gjysë, dherin 3 mujë, të në thëtë pjesa teorike dhe pjesa praktike. Interesimi, si shtam, është tepër e lartë, edhe kove të fundit që në shtëngu masat me denimet, me gjobat e mdoja, interesimi në u bo alama i matë. Na veqena në pjesën ku edhe i bo një ushtrimet, paka shumë e pom edhe praktikimin e disa prej dy qikave që i patëm këto dhe të shumë klientave tjera po kursantve që vinë këto. Më trego pak cila është pjesa ma e fështirë, nështë ta që qikat e kanë ma problem gjatë krejt ushtrimeve që i bo një të praktikimit të orve të motorave. Po, këtu poligoni i kemi 7 veprime, pi 7 veprimeve 2 jënë ma të fështira, shemëll është teqë i musjel në teqë, po edhe është një pjesa që du të mundon me komën e djatë, me komën e majtë. To tjera të jenë të leta, po me profesionalizime, me ushtrime, me trajnime, i arrim qita këto. Në pyte që më intereson shumë është që zakonisht kur kemi punë me njerëz, me njerë temi, që shpukin njerëva. Ovesu që vë duke shumë i qitë edhe para prakish një apri prindve të vajzave që janë këtu i thashë pas ka shumë njerëva, kështu që të përgëzoj për këtë pjesë. Po sa është e fështirë, sa është e lotëshme pjesa, sepse ki gjithkohon kontakt me kursanta, me njerës ndryshëm, sa është e lotëshme? Është e lotëshme, është e fështirë, po kur ta shohës që parish dhe ka me aftësu, me mësu, atër lodhja edhe nerva, si thëmi, kemi ju përkretna. Vesoj, mënyra ma e mirë është kur të përshëndetin e me motora, njone anën e djatë, tjetërit majten edhe e dënë që ti ke mësua ata edhe pse jo është bo një mundësi shumë e mirë sepse po kryen shumë pun me motora. Në ndërku sa imi të ejtë se po du më të pyta dhe pak, pri cila me mosha ka interese ma shumë, apo nuk është ndo një specifik kush dhe që ka dëshirë, vjen, se unë gjithë mund them që qefi edhe pasioni nuk një mosh, ka dhe të më shumë që i grajnë motorit e gjithë kushe. Po, ka për moshave 16 vjeqare, 18 vjeqare dhe do më thonë bini 24 vjeqare që jasi. Po, mosha nuk është shumë problem, kjo është e mira që me 16 vjetë mund të arrim. 18 vjetë e kemi kategorin B, dikush me zipret B në me 16 vjetë e ka mundësi me marrë dhe patent shoferin kategoris A për motocikletë. Patisht me fanë edhe qmimin, po a janë shtrajta pjesa për vete personalisht nuk është e di pjesa që vinë për me marë lejen për motor. Nuk është që kam të quna jarë, thashë është tjera e po. Jo, nuk janë qmimet shumë qështrajta, është bile ma lirë se kategoria B. Pak ma lirë se kategoria B. Kështu që, kush dhe që ka qef, po nashta ka pritu ose na i sen, kush dhe që jenin Prizren, më një marë të Fatoni, unë pak larë Ferizaj, i thash Fatoni të shëkon Ferizaj me shumë qef, na po i demonstrojme edhe pak krejt punën, e në fond surpriza ma e mire shë, ko me pëtestu edhe në vetën me motor, urej dhe shpresoj që si një bakësuzë që jam mës bëjndo një dëm, po për shpresoj që ko më mësu Fatoni mirë, pak, ti eshtë mirë, kështë që hajde na në qëtë.
sa bukura. Po një me motorit jap adrenalina. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Pasa histori që ndoqëm, u rikëthujem prapë në studio me pjesën e dytë të emisionit, ku kam tëftuar edhe misafirën e dytë për sot, e që bashkë me mua është psikologja Adela Bajrami. Adela, mirë se edhe sot në rritë. Falem dhe shumë për ftesën, Besa, gjithmonë knaci me qenë pjesë e emisioneve tua. Knaci është dhe jona. Adela, sot do të klasim për rëndësin e psikologëve shkollorë. Po. Tregon pak pse është i rëndësishëm një psikolog në shkolla. Okej, nevoja pra për shërbime psikologjike në shkolla është rritur fuqishëm ndër vite. Roli psikologëve shkollor po konsiderohet si tepër i nevojshëm edhe i rëndësishëm, si në aspektin e identifikimit të hershëm të vështirësive, gjithashtu edhe të trajtimit dhe të parandalimit të vështirësive, qofshin ato vështirësi në fushat të shumëta të zhvillimit, vështirësi emocionale apo vështirësi edhe sjellore. Cili është roli kryesor që e bën një psikolog në shkollë? Cila është detyra kryesore? Psikologët ka një rol tepër të rëndësishëm në sistemin arsimor, për faktin që ndihmojnë në krijimin e një mjedisi të sigurt, një mjedisi mbështetës dhe një mjedisi pra të barabart mes fëmijëve, të barabart pra për të gjithë, pavarësisht diversitetit, pra pavarësisht ndryshimeve të shumta që mund të ketë se cili individ nga tjetre. Psikologët pra janë të trajnuar për të identifikuar vështirësit e shumta që munden me i hasë fëmijët, edhe të u bazu pra në përvoja në klinike, po gjithashtu edhe në hullumtimet e shumë të shkencore që dita ditës dhe vazhdojnë të rriten, konfirmojnë se intervenimi i hershëm është pjesë shumë e rëndësishme drejt një progresi dhe një mirëqenje e më të mirë. Si mundën me ndihmu psikologët shkollor në rastet për shembull kur nxënësit kanë ankth ose stres, qysh mundën me ju ndihmu për me menaxhu ato më mirë? Psikologët shkollor kanë një gamë të gjerë të detyrave dhe përveç identifikimit të vështirësive, kanë për detyr edhe këshillimin individual dhe grupor që bëjnë me fëmijët, sidomos me fëmijët që kanë vështirësi emocionale, që kanë vështirësi në lidhje me vetbesimin, me motivimin, në lidhje me shkollën, me detyrat. Gjithashtu edhe hartojnë programe të cilat indimojnë fëmijët me nevojat e veçanta. Dhe kur flasë për nevojat e veçanta, jo domosdoshmërisht duhet të jenë vështirësi në të nxënë, mirë po ka raste kur duhet të hartojnë plane edhe për fëmijët të cilat janë me dhunti. Po me talente të shumë të mirë, po si që dim pra shkolla përveç që është një mjedis ku fëmijët kalojnë një pjesë shumë të madhe të kohës edhe është një mjedis gazmor dhe ju afrojnë lumturi, në rastet të tjera ndodhë që fëmijët mund të ndihen të mërzitur, të zhgënjyer, në faj, në presion për shkak të testeve, për shkak që kanë me u pyt, kanë marë një notë dopt, për shkak të marrëdhënieve sociale që mund të kenë me të tjerët, për shkak të konflikteve me mosimdhënësit apo me këndo qoftë. Edhe pa dyshim, këto situata ngjallin ndjenja të stresit, ndjenja të ankthit, mos dëshirë në është apër me shku në shkollë, ikje nga orët, mungesat shumëta, e shumë e shumë faktur shkaqe të tjera pra që ndikojnë. Kështu që psikologët shkollor kanë pra për detyrë që të ofrojnë këshillim individual dhe grupor për këta nxënës në mënyrë që me ju ofru atyre mbështetje emocionale sa më të madhe, me i kuptu sa më shumë, gjithashtu edhe me i mësu strategji se qyshme përballu stresin edhe këto e bojnë të imësu në shtadhe për teknikat të ndryshme të relaksimit, qysh është frymarja e thellë shumë e shumë tjera. Po du me undalë pak të bullizmi, të e pas parasysh që është një ndër fenomenet matë përhapë në shoqënin tonë, si të mësë në përshkolla, që shmunden me ndimu psikologët shkollor për parandalimin e bullizmit? Psikologët shkollor përveç asaj detyrës që e kanë për me identifiku vështirësit, kanë përgjegjësi për me ndërtua dhe një klim pozitive brenda mjedisit shkollor dhe brenda klasës. Kur ndërtohet që kjo klima pozitive, mandej është shumë e lehtë që me pas marrëdhënie edhe më të mira mes stafit, mes nxënësve në shkolla e mes akterve, faktorve të tjerë, do më thanë që janë brenda shkollës. Ajo që mund të bëjmë psikologët shkollor është hartimi i programeve
të ndërgjecimit, ku i ndërgjecojnë mësimdhënësit, nxënësit, por edhe personelin tjetër të shkollës rreth bullizmit, çfarë është bullizmi, për shkak që ka shumë fëmijë ndoshta që bullizohen, ngacmohen, mirë po nuk e dinë çfarë është bullizmi dhe nuk e dinë rëndësinë e tij, kështu që psikologët shkollor kanë për detyrë, domethënë që përmes këtyre programeve të ndërgjecimit, të mësojnë fëmijët se çfarë është bullizmi edhe si të adresojnë atë, për shkak që ndonjëherë fëmijët edhe prej frikës që e kanë se mos po vazhdojnë me ngacmu ende më shumë, vendosin me heshtë edhe mos me ndame të tjerët brengat ose shqetësimet që i kanë. Okej, okay, pëndarje me këto, a me ndonë që psikologët tonë merën mjaftushëm me fëmijët, me nxënësit, do me thonë kur kalojnë për kësi sfida? Realisht, që ka vlenë mu theksu është që psikologët shkollor hasin vështirësi të shumë ta sfida të shumë ta gjatë punës e tyre. Disa prej sfidave më të mdha janë mungesa e burimeve, sidomos e burimeve financiare, por edhe e personelit. Për shkak që numri i vogël i psikologëve shkollor në krahasim me numrin e shkollave, numrin e nxënësve, e mbi të gjitha në krahasim me vështirësitë e nxënësve, është tejet i vogël dhe i pamjaftushëm për me gjë që e bën punën pra më të vështirë, e bën punën përveç që e bën të vështirë, e bën edhe të pamundur pra për me mbështet, për me audhën nxënësve mbështetjen e duhur. Një sfidë tjetër gjithashtu është që psikologët shkollor nuk është që kanë kohë të mjaftueshme për me i adresu të gjitha çështjet. Për faktin që një psikolog shkollor përveç pra që ka për detyrë të punoj drejt këshillimit të nxënësve, të cilët kanë vështirësi emocionale, kanë edhe detyra dhe përgjegjësi të tjera administrative, si që është pra përgaditja e planeve individuale, përgaditja e trajnimeve të ndryshme për mësimdhënësit, për vedisimin e tyre, për ndërgjecimin bi temat saktuara. Dhe kjo e bënd pa mundur që me umar me se cilin nxënës në detaje ndoshta. Mirë po, disa nga strategji që është e rëndësishme me i përdora ta është që me e strukturu edhe me organizu kohën e tyne, tu i dhanë prioritet pra nxënësve me nevoja urgjente, të cilat duhet të adresohen me njëherë, si që është pra edhe pjesa e bullizmit, nga cmimit, apo edhe në rastet kur dyshohet që një fëmijë është duke u neglizhu, apo është duke u abuzu nga kushdo qoftë. Edhe në këto raste pra, merën parasysh më shumë pjesa e fëmijëve që ka nevoj urgjente për pjesën e trajtimit. Diçka tjetër që mundem me bo gjithashtu është për me hartu programe të parandalimit. Ne jemi gjithmonë me parimin që është më mirë të parandalojmë një situatë se sa të intervenojmë pasi që ndodhë situata. Pa dyshim që është e pamundur që me i paraprit gjdo situate edhe me i shmang vazhdimisht vështirësit, mirë po në rastin kur ndodhen këto vështirësi, është e rëndësishme që intervenimi me qenë i me një hershëm. Adela, gjatë përgjigjeve përmende abuzimin, gjendjet emocionale të fëmijëve, bullizmin e krejt këto, po më interesan me ditë që është munden me identifiku psikologët shkollor në këtë rastet, të më thonë, kër fëmijët kanë probleme tila. Fillojnë zakonisht ato shenjat e para, pra ndryshimet që i hasim të një fëmijë, ndoshta jena mësu një fëmijë me pa te për të hapur, bashkëpunus, mirë po kur ndodh një ndryshim drastik me pak fjalë edhe nuk jena mësu me pa në një gjendje ndryshe, atëherë fillojnë ndoshta që ato dyshimet e para. Zakonisht fëmijët që janë të bullizum, të abuzuar, apo kanë vetbesim të olët, pra që kanë vështirësi emocionale, zakonisht preferojnë me qëndru vetëm, mos më u përfshi në aktivitetet që ma herët ju kanë pëlqy, kanë vështirësi me dalje dhe me performu para klasës dhe shpesh herë hezitojnë, kanë humbjet motivit më u përfshin dhe tyra, më u përfshin aktivitete apo në projektet të ndryshme, gjithashtu e kanë vështirë në është me ngrit dorën për me thanim se mëse me dalje të tabela, edhe pse e dim përgjigjen, mirë po thjesht hezitojnë me u përgjigjë. Zakonisht pra preferojnë me qëndru vetëm edhe ka raste kur edhe përtojnë edhe ju humë motive edhe me shku në shkollë edhe mundër me gjithë ndoshta edhe arsye që jënë smut, nuk po mundër me shku në shkollë vetë që mos më u taku ndoshta me bashkë moshatarët. A mendojnë që psikologët në përshkolla tona intervenojnë kohë
në rastet e tilla? Ose në rast se nuk intervenojnë kohë, çka mundet me ndodhë me këta fmi? Pa e gjyku punën e askujt, unë besoj që po, psikologët shkollor intervenojnë në momentet e duhura, mirë po është prap qaj problemi që jo çdo shkollë ka psikolog. Shumë pak shkolla në Kosovë kanë psikolog dhe nëse i krahasojmë shkollat që kanë psikolog edhe shkollat që nuk kanë psikolog, klima pozitive, atmosfera e mirë, brenda mjedisit shkollor që ndronë gjithmonë më shumë prezente tek shkollat që i kam psikologët shkollor. Ndërsa në anën tjetër në shkollat që mungojmë psikologët shkollor, ka shumë qytete që nuk kanë në fakt psikolog. Ma dje vlen me potencu që edhe shkollat që e kanë një psikolog është i pamjaftushëm për me punu me numrin e madh të nxënësve, për shkak të detyrave të shumta që ka në rastet kur psikologët pra mungojnë, vjen puna deri te bullizmi, tek dhuna që po ndodh shumë në oborët e shkollës, që po rezulton edhe me pasoja fatale dhe fatkeqësisht më duhet ta them që shkolla si për prindrit, si për nxënësit edhe për stafin shkollor shpesh herë po kthehet në një vend jo të sigurt e në fakt duhet të ishte krejt e kundërta. Po ndalemi pak këtu tek domethënë mungesa e psikologëve në vendin tonë. Pse mendon që ndodh kjo, cilat janë shkaqet kryesore që kemi fatkeqësisht mungesë psikologëve në shkolla? Po, realisht është një fatkeqësi tepër e madhe që nuk kemi psikolog shkollor në shkolla. Disa prej arsyeve që mundet me ndodhë, që po besoj që janë qëndrojnë si arsye, janë pjesa e mungesës financimit të madhë, dhe me thonë që se cila shkollë me pas psikolog, një tjetër arsye mundet me qenë mungesa e strategjive për me ju ofru mbështetje, psikologëve shkollor dhe gjithashtu edhe mungesa e trajnimeve adekuate për stafin shkollor në lidhje me rëndësin e shëndetit mendor. Pra ka arsye të shëmta, mirë po pavarësisht këtyre arsyeve, unë jam e parimit që ne shpesher kemi dëgju që themi që fëmijët janë e ardhmja jonë dhe kur themi që janë e ardhmja jonë duhet me fillu me startu, do me thonë me intervenu me ndryshimet sa më herët edhe me investu tek edukimi i fëmijëve para shumë investimeve tjera që fatkeqësisht bëhen. Deri tani folëm për rolin e psikologëve tek nxënësit, por po duhet të ndalim pak edhe tek roli i psikologëve tek mësuesit dhe stafit të shkollës, sa mundet me qenë mbështetës? Po shumë pytje me venë, psikologët pra përveç indimojnë nxënësit, indimojnë prindërit, ka një rol tepër të madh edhe në mbështetjen që ja u japin mësimdhënësve dhe pjesës tjetër të shkollës. Shpesh herë mësimdhënësit munden me hasë vështirësi të shumë ta në menaxhimin e klasës, në vendosjen e rregullave, në mbajtjen e disiplinës, kanë vështirësi për me hartu plane, ndoshta për fëmijët e cilët kanë vështirësi në të nxënë, për fëmijët që kanë dhunti edhe, ndodhë që mësimet që i mësojnë në klasë, në fojza ju bohën bajat edhe nuk janë të interesu për me imësu për shkak që vetë se i din ato mësime, pra kanë sfidat shumë ta gjatë menaxhimit të klasës. Kështu që psikologët i ndihmojnë fillimisht mësimdhënësit që me hartu ndoshta plane individuale si pas nevojave të fëmijëve, ju ofrojnë strategji se qysh me mbajt një disiplinë dhe një klimë pozitive të rrethuar me respekt brenda mjedisit shkollor, mirë po gjithashtu ka një rol të madhe dhe me i udhëheqë mësimdhënësit që për para se të vim deri tek gjykimi që ja u bëjmë nxënësve dhe tek ndëshkimi me u mundu me i kuptu nxënësit, pse po ndodhë një sjellje e caktume, cilët janë faktorët që kanë shtyr deri tek qajo sjellje edhe ma ndi me ndërmarë pa dyshim masat e duhura. Po cila është rëndësia e vlerësimeve psikologjike në shkolla dhe qysh realizohet ajo? Vlerësimet psikologjike janë komponenta kyçe e se cilit psikolog shkollor, për shkak që tu bazu në vlerësimet psikologjike, pra psikologët shkollor i identifikojnë vështirësit edhe nevojat e veçanta që i kanë nxënësit. Këto vlerësime bëhen me anë të testeve të ndryshme, me anë të checklistave, të cilat bëhen do me thane edhe plotësohen tu e observu fëmin. Mandej, përveç observimit që ja bën një psikolog fëmis,
merren informata edhe prej mësimdhënësve, merren edhe informata prej prindërve apo prej profesionistëve të tjerë në mënyrë që me imbledh të gjitha pikat e zhvillimit pa janë ashkalu asnjërën edhe me pas një bazament qartë se për çka ka nevoj a e fmi. Në rastin kur mbledhën krejt qëto dhëna, pra hartohen që ato planet individuale që i përmenda edhe më herët edhe adresohen edhe punohen drejt tyre që me u arrit me sukses. Gjatë përgjigjeve të mahershme e cike, do më thonë edhe fëmijët me nevojat veçanta, cilat janë disa strategji në këtë rast që psikologët shkollori përdorin me këta fëmijë? Nëse kemi të bëjmë ndoshta me nevojat e veçanta që kur fëmijët kanë pra vështirësi në të nxën, ka strategji të shumta. Një nga strategjitë është që me e hartu një plan individual ku ndoshta detyrat ndahen hap pas hapi, pra një udhëzim ndahet në pika të vogla derisa të arrihet si detyr. Gjithashtu një strategji tjetër është pra mbështetja emocionale që ju japim këtyne fëmijëve duke punu drejt rritjes së vetbesimit të tyre edhe vlerësimit të vetes, për shkak që fëmijët ndoshta që kanë vështirësi në të nxën, kanë pra nevoja të veçanta, ndoshta në sferën e leximit, matematikës, apo çfarëdo lloj lëndë tjetër që mund të jetë, është e rëndësishme që me undje pjesë e klasës, mos me undje të gjykum se në momentin që ndjenë gjykum edhe etiketohen të spëdin, do është me lecu ma shumë, do është me mësu ma shumë, okej, po, jemi të qartë që po, kritikat pozitive dhe kritikat që hej, duesh me mësu pak ma shumë, po, janë të duhura, mirë po mënyra që është transmitohen këto kritika dhe që është qasen mësim dhënësit, apo fëmijët e tjerë ka realitet për të madhë mandej në formë se që është ndihet qaj fëmi. Po, përsa e përket performuancës akademiket në zanësve, sa mundet me ndihmu një psikolog në këto raste? Mundet me ndimu të për shumë, se zakonisht performanca akademike ndodhë për shkak ndoshta edhe të vështirësive në të nxënë, mirë po jo do mos dëshmërisht kena të bëjmë me vështirësi. Ndodhë për shkak të mungesës solit motivet për me performu më mirë, për shkak të vetbesimit të dobet, për shkak të vetvjersimit të olit, që vjen ndoshta si pasoj e kritikave të shumë të ndoshta që marin nxënësit, që marin ndoshta edhe që ato kritika kanë edhe pjesë të etiketimeve, mund të kjenë edhe ngacmime, mund të kjenë edhe bullizem, mund të kjenë krahasime, shpesher ndodhë të bazu ndështa edhe në përvojën time si nxënëse, ka pas raste kur mësim nxënësit edhe i kanë krahasu nxënësit me zvete, edhe kjo mandej kanë diku që qaj nxënësit thjesht me ullë motivin edhe me mendu që qka do që përbën qdo përpjekje e ti nuk po vjetën pa, nuk po vlerësot edhe thjesht heqin dorë nga përpjekjet edhe normalisht që bjen edhe performanca. Po, në rastet e tila, kur një shkollë ka munges të psikologut, që ka mundet me ndodhë me këta nxënës? Rritët angthi, rritën simptoma depresive, stresi, rritën rastet e dhunës, zvoglohet mirëqenje emocionale që është komponenta kyqe për një mirëqenje sa më të mirë të jetës. Me qenë se po e cekë dhe rastet e dhunës, sa mundet me ndiku, dhe me thonë mungesa e psikologëve në këtë rast për shfaqjen e dhunës në përshkolla, abuzimit? Vetë se përshojmë që dhuna pra është bërë pjesë pothuajse e pandashme e medjave. Sa herë që i hapi medjat, të pak të në raportohet një rast i dhunës në se cilën prej ditëve. E shpesh herë këto po janë edhe brenda shkollës, që shëdhasht edhe më herët kanë përfundu edhe me fatalitet edhe vrasje edhe për fatë këtë shkolla realisht nuk po është ma një vend shumë i sigurt për asë për prindrit, asë për nxënësit. Edhe normalisht që psikologët shkollor ka një realitet për të madhë nëse do të ishim prezent në shkolla, po besoj shumë që ishë zvoglu numri i rasteve të tila për shkak që ishë bë intervenimi i duhur. Pa përjashtu mundësin që ndoshta rastet të tila ka ndodhë edhe kur ka pas psikolog shkollor, mirë po gjasat janë më të vokla për me ndodhë. Po, tu e pas parasysh që shumë fëmi përshka këtë mësim nëzënjes, dhe me thonë të vështirësive në të nëzën, mundën me pas edhe probleme emocionale. Qysh mundet një psikolog në këtë ras me përcaktu progresin emocional të një fëmiut?
Zakonisht pra bëhen qato vlerësimet edhe evidentohen qato simptomat e para, mërzitje, zhgënjem, ndjenja të fajit, ndjenja të mosbesimit, shpeshherë pra fëmijët i krijojnë në kokë ato idet apo besimet, mendimet automatike dhe besimet bazë që jam i pavlefshëm, jam i pamjaftueshëm, jam i pafuqishëm edhe çka do që po bëj nuk po më me arrit ato që dohet. Prandaj pika kyçi është që me intervenu te çto mendimet automatike dhe çto besimet që janë kriju te fëmijët, duke i zëvendësu që ato besime me një qasje pozitive dhe me besime të reja. Tu e vën pa qoftë edhe një progres të vogël të fëmis, po me duar të rokit qatë proces, me i dhanë shtytje, do me thanë. Fëmit i përforcojnë sjelljet, edhe ne jemi ne ata që mundemi realisht me ja u përforcu sjelljet e tila, kështu që qoftë edhe një detyre vogël nëse e kanë arrit me sukses, një duart rokitje, një lavdat, një plus ndoshta në fletorën e mësimdhënësit është një shtyse mjaftushme që ata fëmi me kuptu që okej, u vlerësun edhe nëse punojnë hala ma shumë, kanë me marë që ato që e dojnë edhe kanë mu vlerësu hala ma shumë. Po, sa mundet me zgjatë një seancë e tilë me këta fëmi? Nëse është fjalla sa zgjasin seanca gjatë një dite, zakonisht në shkolla ndoshta është e rëndësishme që me qenë 30 minutë ose 20 minutë, mirë po, kur arrihet koha e progresit nuk mundemi me ditë, varet ndoshta prej vështirësis që e ka fëmija, varet prej mënyrës e qysh e shef fëmija vetën, se ka fëmi ndoshta që e shojnë vetën krejt negativisht, mirë po ka fëmi edhe tjerë që ndoshta shojnë diçka negative të vetja, po prap se prap e kanë një loj forca, po një loj motivi që okej, që ta e bona kesh, mirë po ka me vazhdu që herën tjetër me punu ma shumë edhe me performu ma mirë. Kështu që varet krej prej mënyrë se qysh ka arrit me ndiku që ajo sjelja tek fëmit, mënyra do me thonë qysh kritikohet, mënyra qysh i fletë mësimdhënësi, mënyra qysh e komentojnë shokët, varet krejt qysh ndikon kjo, edhe mandej varet edhe prej ndjeshmërisht emocionale që e kanë fëmit, ka fëmit që kanë ndjeshmëri emocionale të i për tollët, aftësive të regulluse të dopta për me i menagju emocionat, e këta janë me të prekur edhe procesi i trajtimit normalisht është edhe më i gjatë, se nuk është e letë që një mendim që e ke pas për vetën edhe ja ke fiksu vetës vazhdimisht në kokë edhe nëse nuk është i vërtet ki me besu që ata, kështu që nuk është e letë për me prej një mendimi negativ me kalu në një mendim pozitiv. I përmendëm gjitha këto vështirësi tek nëzënësit që mundën me i pas, sa mundet me lujtë rol dhe bashkëpunimi me sprindit, mësuzës dhe psikologët që fëmijët në këtë rast me pas progres? Trekën që bashkëpunus është një prej elementeve kryesore, dhe më tonë që me pas një mirëqenje sa matë mirë për fëmijën. Fëmijët pra përbalen me vështirësi të shumë të e ka njëherë që ato vështirësi shkojnë edhe në shpe, po ka raste kur kanë vështirësi në shpe edhe i transmitojnë mandej edhe në shkollë. Jo do mos dëshmërisht shkolla është faktori vetëm që ndikon në mirëqenjen emocionale të fëmijëve. Po neglizhenca nga prindrit në këtë rast? Po pikrisht, neglizhenca nga prindrit, po ndoshta edhe presioni shumë i madhë, pse ke marrë këtë notë, është dash me marrë notë matë madhe, do është me performu më mirë, krasimi që ja bojnë ndështë edhe prindrit, fëmive me vlaun, motrën, apo me nëzansat e tjerë, krejtë që to ndikojnë edhe mandej, krejtë që to vështirësi që vim prej shpis, ndikojnë mandej në sjelje edhe në shkollë. Kështu që, pa dyshim, psikologët kanë rol të rëndësishëm edhe në edukimin e prindrve, se qysh me uqas ata ndaj fëmive, qysh me adresu vështirësi që i kanë ata, edhe me qenë pa dyshim një mbështetje e mirë për fëmit, pa presione, pa dhunë psikologjike, pa dhunë fizike, nëse i bojnë akrit që to nuk e na me arrit kurfa rezultate. Adela, me qenë se jemi dhe drejtë fundit të këti bashkëbisedimit, kanë qëmë që e patëm, nëse mund është me nga dhoa një mesaj ose një këshilë për gjithë njerëzë që përna ndjekin? Mesajë ma i rëndësishëm që më i me dhoa nësat është që me urit numri i psikologëve shkollor, fëmijët, mësimdhënësit, prindrit, kanë nevoj që shkollat me qenë një mjedis i sigurt, mos me i dërgu fëmijët me frikën shkollë, mos me mendu që hej u vënu fëmija ndështa prej shkollës, mos ka ndodhë diçka e keqe, pra me i adresu krejt që to që është jesa ma herët me ndimën e psikologëve shkollor, të fokusohemi të intervenimi i hershëm tek parandalime,
para se sanët të bëhen të mëdhaja dhe mandej mos me pas këthim brapa. Adelian, të falenderoj shumë për këtë këshill që na dha në fund dhe për gjitha këto informacione të sakta që i ndave sot me ne. Unë të uroj shumë sukses në profesionin tënd dhe po besoj që do të takohemi edhe herave tjera. Shpresoj shumë që po, faleminderit ty dhe suksese. E kur jemi tek shkollat, po e ndjekim edhe një historie që Erdonita e ka përgatitur ku shfaqet në suksesi i shkollës Marif. E ndjekim historinë dhe rikthehemi pas pak me pjesën e fundit të emisionit. Shkolla Marif, apo Marif School of Kosova, e ka dëshmuar që me nxënësit e tyre, aktivitetet, projektet e garat e shumta, suksesin dhe punën që po bëhet brenda këti objekti, e kanë përfaqësuar dhe madje po e përfaqësojnë edhe tani, Kosovën suksesshëm. E nga shumë këto suksese, janë nxënësit pikrisht ata, që me dijen e tyre dhe mësim nxënjen, kanë arritur që të rëmbejnë shumë çmime. E një djalë fantastik e inteligjent është edhe Fatih Hasani, i cili me inteligjencën e tij ka arritur që të fitojë gara të rëndësishme dhe të jetë një nxënës i dalluar i kësaj shkolle. Kujdestarja e tij, Ylka Bublica, para se të na flasë Fatiu, na tregoi për punën që zhvillohet me ta dhe një herë suksesit e kësaj shkolle. Unë kam disa muaj që jam këtu në shkollën Marif. Fati është nxënës i klasës time, jam kujdestarja e tij. Puna këtu në shkollë është sfiduese, por megjithatë është një punë shumë e mirë që më sjell shumë gëzim, sidomos kur shoh gjeneratat, sidomos Fatihun për shembull, rasti i tij është një nxënës fenomenal, me një inteligjencë edhe me një kuriozitet shumë të lartë. Edhe për më shumë, do shta fletë edhe pak Fatihu. Mirë kam, ma vi edhe për shësnin e kam të mirë, edhe është si shkollë, nuk është shumë e zëshme kështë. Dë vitë dhe kalume, kom të fitu në kangaru, atë kom marrë shumë pikë, edhe jam konë pej 32 fituze, në gëtë gorë kanë marrë pjesë në 2000 veta, edhe kom fitu edhe në STEM. Në STEM Olimpiad, u konë edhe kjo për matematikë. Kam pos me në qunë në hokë, për nuk i ku morë një medolja, për vishë i ku morë sa më kvalifiku. Edhe Spelling Bee Contest për anglisht, i ku më fitu, i ku më zonë vend e tretë në Kosovë, edhe tashti kam e shku, kam e bodhe një test me 22 qëshurë, edhe nëse ka lej këtë test, kam e shku jashtë shtetë. Kryesht është shumë krejtësi e madhe, si më simtënëse, po dhe si kujdestare, është dihem shumë krenare, po më duket edhe sigur një fat i madhë që më ka qëllu kështu si nxënësi imi, po uroj që të vazhdoj kështu fati ju të marrë edhe më shumë çmime edhe një e ardhme sa më ndritur për të, po jo vetëm për të, po edhe për gjithë nxënësit të shkollës Marif dhe shkollave tjera në Kosovë. Po, mo, jam është e lumtur edhe unë një mënë për këtë gore të testë. E nga ana tjetër, janë pikrisht ata që kanë pozitat më të larta, por janë afër kujdo. Edhe pse janë drejtori dhe zëvendësdrejtori që i kanë përgjegjësitë e veta. Mirë po lidhshmëria me prindrit e nxënësit i bën të jenë të njëjtë me të gjithë. Drejtori po kësaj shkolle, Mustafa Kullu, tha shumë gjatë intervistës për vojën e tij në Kosovë nga Turqia, sistemin arsimor, sfidat e suksesit e kësaj shkolle, për të cilën ndjehet mjaft krenar. Marif Vakfi 2017 dhe kurulmuş bir vakıf. Fondacioni Marif është themeluar në vitin 2017. Jemi prezent në 52 shtete dhe në më shumë se 400 shkolla. Me mira student që kemi, konsiderohemi si një fondacion shumë i madh i arsimimit. Ne kemi 361 nxënës në Prishtinë. Këta 361 nxënës janë me të vërtetë shumë të suksesshëm. Përveç kësaj, kemi edhe degën në Prizren. Nëse në një vend ka sukses, sigurisht që pas atij suksesi është një ekip i mirë. Këtu me të vërtetë kemi një ekip shumë të mirë. Kemi një kuadro shumë të mirë mësuesish. Nuk janë vetëm mësuesit, janë edhe punëtorët e tjerë, që nga kuzhinierët e deri te rrugët e sigurimit.
Unë kam ardhur në Kosovë që gati 3 muaj, por jam mësuar shpejt me këtë vend, sepse po e ndjej si vend timin. Kemi një kultur të përbashkët, një të kaluar të përbashkët, ushqimet e përbashta, njerëzit tanë janë të kuptueshëm dhe të këndshëm me njëri tjetrin. Për këtë arsye, unë në Kosovë me të vërtet ndjehem si në shtëpinë time. Arber Morina, zëvendës drejtori i kësaj shkolle, me shumë krenari tregoi se sa e bën të lumtur atë dhe të gjithë stafin, puna ekipore dhe komunikimin ndërsjellët prindër mësimdhënës dhe nxënës. Ndjen krenari, bojnë mundi shumë mirë, jo vetëm ndjen krenari për shkollet, por është ndjen krenari për shoqërinë e Kosovës në përgjithësi. Se të ka fundit gjithë jemi pjesë e kësoj shoqërie, normalisht se por është ndjen krenari e shkollës, pastaj e shtetit Kosovës, sepse nuk është pak që nxënësa tonë të përfaqësojnë në mënyrë shumë dinjitoze në aspektin akademik, në olimpiada me renome ndërkombëtare, që është olimpiada STEM, të cilët na kanë përfaqësuar vitin e kaluar në olimpiadë në Paris, këtë vit do të na përfaqësojnë në Holland. Pra është ndjen shumë e mirë, sepse me një farë mënyre të shpaguhet mundi që ne si institucione bëjmë, sigurisht si shpaguhet mundi edhe prindërve që bëjmë pjesën e tyre, por shpaguhet edhe mundi i nxënësve, sepse kurorëzohet me një arritje që ka renome ndërkombëtare. Ne si shkollë japim shumë rëndësi, edhe punës akademike, i japim jo edhe punës akademike, është gjëja kryesore, domethënë që i japim rëndësi, i japim rëndësi aktiviteteve jashtë kurrikulare, sepse nxënësi nuk mund të fokusohet vetëm te puna akademike, por kemi jap shumë hapësinë për shkak të fleksibilitetit që kemi në kurrikul, para sa na lejon ligji me qenë fleksibil, edhe kemi shtuar kemi shtuar fondin e orëve aty ku kemi pa që ka më shumë mungesë, dhe të njëjtën kohë kemi hap derën e aktiviteteve jashtë kurrikulare. Po këto aktivitete jashtë kurrikulare nuk janë vetëm për ju hekmërsinë nxënësave, janë aktivitete të cilat ju thynë monotoninë aty, po të njëjtën kohë përmes atij aktiviteti që bëjnë, ata mësojnë diçka të re. Morina theksoi po ashtu se jo vetëm garat vendore, por dhe ato ndërkombëtare i kanë dhënë shumë kësaj shkolle për t'i motivuar edhe më shumë drejt aspiratave tjera. Përveç garave ndërkombëtare, olimpiadës STEM, shkolla jonë ka treguar sukses edhe në garat vendore. Për shembull, nxënësi ynë Fatihu ka fituar 2 vjet radhazi në garat Kangaroo, që patyshim që është sukses që ja vlen të përmendet. Sinqerisht është diçka shumë e mirë edhe për ne si institucion, por edhe për familjen e tij dhe për shoqërinë që ka treguar sukses në këto gara që janë kogja transishme dhe janë kredibile. Ishim bashkë për rreth 1 orë 15 minuta me storje të ndryshme nga terreni, po ashtu me 2 intervista, ku në pjesën e parë pata të ftuar zonjën Hatixhe Krasniqi bashkë me djalin e saj Uranin, e që ishin një shembull shumë i mirë për gjithë prindrit që po përballen me fëmijët e tyre me autizëm. Po ashtu në pjesën e dytë diskutuam me psikologën Adela Bajrami për një temë mjaft e rëndësishme që po besoj që secilit prej jush sadopak i kanë ndihmuar gjitha informacionet që Adela sot i ndau me ne. Ne do të shihemi bashkë edhe të shtunë në ardhmen nga ora 19:30. Deri atëherë, mirëmbëjtje.